si çdo fillim muaji, tash po zdeshëm e bën tradit, meteorologin Lajda Porja. Lajda, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Një muaj të mbar, të shëndetshëm, të bashkë mbar edhe ty. Ju jeni në punë edhe pse është pushim sot, si kundër e dhonë. Normal. Normal, dihet e muhabet. Këtë me thënë edhe njësë, domethënë, si është puna? Ka ndryshuar raportet. Drejtorët çevat punojnë më shumë se punëtorët, çu thon. Jo. Ja, më thjesht, ja. Jo, kam parë pronar që do një maj, ku ka një maj më? Hajde. Kur punoj unë, jo më ti. Patjetër. Po thuaj se gjithë privati është. Privati kështu, sa ti bën. Tani. Ti heqim xhupat? Ti keni ndarë mendje. Më në fund ndryshoi situata me njëhershme, edhe pse erdhi me njëhershme, le të themi që po ta vësh re, kjo edhe për një spjegim për të gjithë këta që na dëgjojnë, mëngjeset dhe nata është ende freskët. Mirë, freskët, do. Pra, edhe pse mesdita ka një diferencë aldo shumë të madhe të temperaturës minimale dhe maksimale, dhe kjo është pak problem për nga ana shëndetësore që duhet të kujdes, sepse nëse dalim herët në mëngjes ose mbrëmje vonë, ne patjetër na duhet një xhaketë lehtë, ndërkohë mesdita ka temperatura shumë të larta. Sot presim Tirana 28 gradë, pritet temperatura 30 gradë në rang territori, që do të jetë në qarkun e Beratit, në Pashtu Fieri, mund të regjistroj këtë temperaturë 30 apo lehtësisht mbi 30. Ajo e cila është pak e çuditshme është që këto temperaturat, të cilat janë tipike të qershorit, nuk kanë lidhje fare me majën, janë shumë të larta, vinë pikërisht nga janë masat ajrore të nxehta dhe të thata me origjinë afrikane. Këto masa ajrore ne zakonisht i kemi parë në korrik, në gusht, në raste të veçanta dhe në qershor, ama në maj janë shumë të rralla që ato të vizitojnë brigjet mesdhetare të Ballkanit. Kështu që le të themi që gjatë jo vetëm sot, por gjatë kësaj fundjave janë kushte pothuajse ideale për të frekuentuar Bregdetin, sepse edhe shtuna dhe diela kanë një ndryshim shumë të vogël në disa zona që ka një rënje të lehtë në 1 gradë, por që mbeten sërish mjaft të larta dhe mbeten tek vlera 29-30 gradë. Moti është i kthjellët, vranësirat nuk janë problematike, vranësirat lehta dhe kalimtare, dita e premte sjell grumbullim të vranësirave në dy skajet veri lindje, duke sjell konveksion dhe rebeshe shumë afat shkurtra, po vetëm në disa zona. Janë përsa i përket ditës së premte, po. Pas dite ka kryesisht puka, Bayramculli, Peshkopia, Librazhdi që mund të kenë këto rebeshe afat shkurtra që janë vetëm për disa minuta dhe më pas del sërish dielli. Ato të prishin punë, janë të mbjellat. Patjetër. Problemi i madh. Nuk përjashtohen, sidomos maji, duke qenë se ka dhe këtë ndryshimin e menjëhershëm nga temperatura relativisht pranvere në tipike vera apo të nxehta, dhe kur kemi përplasje dhe ndryshim të masave ajrore të menjëhershme, kemi rebeshe, kemi breshër dhe janë gjitha këto situata që po ndodhin edhe nga ndryshimet klimatike. Le të themi që të paktën deri nga data 9-10 moti është kryesisht i qëndrueshëm, pra ka më shumë diell, më pak vranësira, shirat izoluar dhe as pak. Më pas nga data 10 deri në datën 16-17 është një interval kohor i cili futet një paqëndrueshmëri e motit, duke risjellë edhe prezencën e rreshjeve. Megjithatë, nuk është se do të kemi ditë me shi si kundër i kemi përjetuar për gjatë gjithë prillit, që kemi patur gati 5 apo 6 ditë një pas njëshme me rreshje. Edhe pse, jo, për hir të vërtetës do thoja që kemi patur rreshje, po kanë qenë të pakta, si sasi, prilli nuk është se ka regjistruar shumë rreshje, por lagështira, vranësira dhe qoftë momentet me pika shiu kanë qenë më shumë prezente. Kjo ndihet te njerëzit shumë, vdiqja, lodha. Po, na është dukur pak si shumë i zgjatur, duke qenë se ndryshe nga aprilli, maj do ketë më shumë ditë me diell. Pra do kemi 4-5 ditë me diell, do shkëputen me 1 ose 2 ditë me vranësira, me rreshje, qoftë edhe rreshje të pakta apo rrebeshe të izoluara dhe më pas sërish. Pra mesi i maj do sjelli një normalizim të temperaturave. Një surprizë, ja. Nuk është se parashikohet që të ketë fenomene ekstreme të paktën deri nga data 15, ne nuk mund të parashikojmë shumë afatgjatë fenomenet ekstreme, sa ato parashikohen shumë pak ditë përpara. Megjithatë, parashikohet që pas datës 9-10 kemi disa ditë të cilat do jenë të paqëndrueshme, duke përfshirë këtu edhe zgjedhjet, ku do të jenë me vranësira dhe me rreshje, qoftë edhe rreshje të pakta. Gjithë ideja është që
këtë pjesën e parë të majit mund të lyejnë në shtëpi njerëzit pa problem. Le të themi që kemi disa ditë duke filluar nga sot edhe fillimi i javës tjetër, disa ditë një pas njëshme me diell, të cilat mund të patjetër mund të bëjnë çdo lloj aktiviteti që mund të ketë nevojë edhe për. Ne jemi mbi nivelin mesatar të temperaturave të majit, apo ja? Atëherë, atë thash, minimalet janë edhe 5 gradë shënohen në zonat malore, janë pothuajse tipike të majit, ndërkohë maksimalet janë 6-7 gradë më shumë. Sepse nëse do flisnim për kushtet normale, temperaturat në maj do ishin rreth vlerës 25 gradë. Jo më shumë. Ndërkohë ne presim 29, 30, 31, deri në 32 gradë mund të shënoj Kuçova apo Elbasani, si dy zonat që shënojnë dhe temperaturat më të larta, dhe Gjirokastra po ashtu me temperatura mjaft larta gjatë kësaj fundjavë, dhe ka zona që janë deri në 7 gradë më të larta. Pra, sado ne kemi këtë ndërhyrjen her pas here të masave ajrore që sjellin nuanca dimri, asnjëherë nuk mund të përmbyset trendi i temperaturave të cilat vijojnë të jenë në rritje. Edhe muaji prill ka rezultuar më i ngrohtë se normali, edhe muaji maj është parashikuar që të jetë më i ngrohtë se sa një maj normal. Megjithatë, nëse do ta krahasoni me një muaj normal duke ju përshtatur klimës, maj relativisht për sa i përket rreshjeve është i thatë, krahasuar me prillin dhe marsin, pra rreshjet më të shumta bien kryesisht në veri dhe le të themi jo më shumë se 135 mm dhe zonat e tjera janë të thata, pra nuk kanë prezencë, parashikohet që rreshjet të jenë të pakta. Pra do jetë. Po keni ju aty ku punoni krahasime, domethënë, sa është mesatarja dhe sa pritet sot, ose sa ka qenë vjet dhe sa pritet si vjet data 1 maj. Keni pastaj këto? Patjetër. Le të themi që kjo pranverë, në përgjithësi pranvera, duke krahasuar komplet me pranverën tjetër, ka patur nuanca dhe ndryshime më drastike. Pra kemi patur edhe prilli ka patur ditë me temperatura shumë të larta dhe më pas ditë me temperatura tipike dimri. Pra ndryshimi ka qenë shumë i madh nëse e krahasojmë edhe me vitet e shkuara, duke qenë se pranvera ka patur atë tendencën e temperaturave lehtësisht mbi vlerat normale. Ky maj me temperaturat, atë po theksoja, 30 gradë, masat ajrore afrikane në muajin maj janë shumë të rralla. Pra ne këto jemi mësuar këtë temperaturat i përjetojmë për gjatë qershorit, korrikut, pushtit, ndërkohë të vinë që në muajin e pranverës nuk është një gjë jashtëzakonshme. Përderisa është maj kështu, imagjino si është qershor, korrik, gushti. Po patjetër, presim që na një tjetër verë nxehtë në brigjet e mesdhetare dhe jo vetëm në Shqipëri, madje mund të themi që ajo çfarë është e çuditshme për gjatë këtyre ditëve, temperatura shumë të larta do përjetojë edhe pjesa veriore e Ballkanit dhe ndërkohë Spanja është me mod krejtësisht ndryshe, ka rreshje, ka stuhi, ka rrepeshe dhe edhe jugu i Italisë në fakt nuk është se ka temperaturat më të larta priten në Shqipëri, priten në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, Europa si parashikohet jetë pak a shumë? Në fakt Europa qendrore aktualisht, Franca, Gjermania, Belgjika janë me mod të kthjellët, janë me diell, është gadishulli iberik, pra është Portugalia dhe Spanja me mod të paqëndrueshëm. Është Italia me mod të qëndrueshëm, por jo me temperatura shumë të larta. Zakonisht Italia, jugu sidomos, në raste të tilla do të shënonte temperatura shumë të larta, por jo, masa ajrore është kryesisht në Shqipëri dhe më në juglindje duke përfshirë edhe Greqinë dhe Turqinë, të cilat do kenë diell dhe me temperatura të larta. E gjithë pjesa mesdheut është kryesisht i qëndrueshëm dhe le të themi pjesa më e madhe e kontinentit evropian është aktualisht me diell dhe pritet të jetë për disa ditë, duke përjashtuar vetëm Portugalinë, Spanjën dhe Europën lindore, pra Rusia e cila është me stuhi. Qarto ultimet me anije, me tragete, nuk është se ka peshkatar, nuk kemi në surprizë. Nuk ka probleme, era është e lehtë, her pas herë mesatare, nuk është se kemi stuhi të forta, pa diskutim mund të jenë jo vetëm tragetet patjetër, por edhe peshkarexhat apo këto mjetet e vogla lundruese, se nuk ka probleme të paktën me stuhi të erës. Po ultimet me avion në për Europë? Nuk është e qëndrueshme në pjesën më të madhe, jo, është e qëndrueshme sepse nuk është se kemi
do përjashtoja udhëtimet drejt Portugalisë dhe Spanjës, aty presioni është më i ulët, sepse është futur një masë shumë e ftohtë, duke sjell stuhi dhe reshe, sepse Spanja ka qenë prej disa ditësh me temperatura shumë të larta dhe ka patur një ndryshim total prej 2-3 ditësh. Ndodhi dhe ajo e këtyre dritave, që ishte një energjisë elektrike, që u tha që ishte blackout. Jo, blackouti, u tha që ishte një kështu nga dielli, si quhen këto më? Stuhi diellore. Po sepse kjo është, nëse është e vërtetë, nuk e di nëse është vërtetë. Ndikon në mot apo s'ka lidhje? Patjetër, kjo ka patur një ndikim, duke qenë se Spanja kishte temperatura shumë të larta, kishte një masë ajrore të nxehtë, kishte ditë me diell dhe është futur i menjëhershëm një masë shumë e ftohtë, është si e shkëputur pikërisht nga poli veriut drejt, është futur direkt si pyk drejt Spanjës dhe kjo ka sjell menjëherë ndryshim të kësaj situate. Në fakt është njësoj sikur bia automati në shtëpi. Jo më shqistoj që jeme djerë shumë dhe i fut një ujtë ftohtë dhe tak. Po, sepse masa u fut me një shpejtësi shumë të madhe dhe gjeti kushte krejt të ndryshme aty dhe këto bën që të kishim edhe këto situata. Prandaj edhe Spanja të paktën edhe sot edhe nesër mbetet një situatë krejtësisht paqëndrueshme dhe është e izoluar pikërisht, është si një qendër cikloni e mbyllur pikërisht vetëm në Spanjë, pa përfshirë, pa u drejtuar drejt brigjeve Italisë apo tek ne. Mbetet izoluar vetëm Portugalia dhe Spanja. Nëse për ta ditë produktive të për ta. Lela, shumë faleminderit zemër, ne do piqemi në qeshor tani. Po, patjetër. Ditë të nxehta na presin. Ditë të nxehta na presin. Mirë, të falenderoj shumë ty dhe gjithë kolegëve që punojnë, sidomos në një ditë si kjo e sot mia. Falenderoj. Faleminderit.